Kandidati i koalicionit bashkëfitojnë për bashkinë e Tiranës Blind Kliçi është zotuar në çelje të fushatës se do të ofrojë transportin publik falas. Sipas tij, ky premtim është 100% i realizueshëm, teksa shton se kjo gjë i kushton vetëm 6.8% të buxhetit të bashkisë. Këtë ofroj unë, zgjidhje, besnikëri, mirësi, ndihmë e vërtetësi. Unë jam i pari që besoj në premtimet që kam dhënë, dhe e dini pse, dashur miq, sepse janë të gjitha të arritshme, 100% të realizueshme. Jam i lumtur veç kur e mendoj që 200.000 banorë që udhtojnë çdo ditë me Urban, tashmë edhe për një muaj nuk do të paguajnë më. Me këto rroga e pensione që keni, ato para do t'ju duhen në xhep. Minimalisht 52.000 lekë më shumë në muaj do t'i keni në xhepat tuaj. E kjo jo vetëm një muaj para zgjedhjeve, po muaj për muaj për 4 vite me radhë. I them gjimnazistëve, studentëve, pensionistëve dhe gjithve ju që për të njëjtin shërbim mizerabël ju arritën biletën me 400 lekë. Autobuzi do të jetë pa pagesë. Kushton vetëm 6.8% të buxhetit të bashkisë Tiranë. Taksat tona nuk do t'i marrin më bosat e inceneratorëve. Ju nuk do të mbani më me para ata që janë në kërkim ndërkombëtar nga drejtësia. Financimi i inceneratorit imagjinar të Tiranës do të ndërpritet urgjentisht. Nuk do të ketë më 70.000, 80.000, apo 100.000 euro në ditë, por as 400 lekë për bilet në autobuzit nuk do t'ju amarin më. Kliçi më të i uzotua se të arritë të siguroj edhe huj 24 orë në Tiranë të heqim depozitat nga Taraza ishte një tjetër premtim që Kliçi kërkon votëbesimin e qytetarëve të Tiranës për të realizuar. I kemi ndarë problematikat në dy kategori, brënda shpis dhe jashtë pragut saj. Uj është problemi më i madhë që kemi në shpit tona. Çmimin e arritën me 24%, por uj vazhdon të vi me orar të kufizuar e nuk plotëson as një standard për konsum të shëndetshëm. Objektivi im është i heqë Tiranës depozitat e ujit mbi Taraza. E për këtë më duhet mbështetja juaj në 14 maj dhe gjykimi i ekspertëve. Kliçi foli edhe për trafikun që krijohet në Tiranë, për cilën tha se do të reduktojë përmes projektit të tij për të bërë një nënkalim në sheshin Skënderbej.